shorts and team in press. Nuk jatë shkot që mdejmë në gjesë. Shumë të mi unë shumë i du. E ata më shumë e dojnë. Nuk ka që që ne në ndonë. Gjitë ta qëra pashki për. Shumë të mi unë shumë i du. E ata më shumë e dojnë. Nuk ka që që ne në ndonë. Gjitë ta qëra pashki për. Jemi kthy në studio mësafirën person dhe kemi të ngash, në rrona të mirë të erë në emisjen. Shëndetje, Fidan, falë ndirë të rëftes. Si nga po, këzëm dhe dipat, këzëm dhe zhvillime, për cëllat së kemi mujtë me folë. Njëra për këtyre zhvillime, ka të bëjë me arrestimin e njerëzve të dyshuar, në basë prokurisë dhe organeve të hujtësis edhe inteligencët të sigurisë, dyshuat që janë njerëz u dëbës. Unë konkretisht nuk mund të flasë për ata njerës, përshkak se janë persona krejt tjera, po të themi avokat tjera që meren konkretisht me ta. Ka thot për ty kërës, të e njoftë, këza mirë? Që ta shërbimet sekretit sërbisë nuk besej që i kanë dalë aktivitetin e tyne edhe pas përfundimit luftës. Mirë po qështja e informatave që ata eventualisht kanë mund të japin, shërbimet sekrete, besej që i ka të bëj me qështje që ndërlidhen edhe me gjykatën speciale, ndoshtë edhe me të tjera dhe qëllimi kryesor është dëmtimi i reputacionit personave të caktum dhe përmes tyne dhe i Kosovës përgjithsi si shtetë të themi kushtimi shtetë i ri. Ne jemi një shtetë 16 vjetë, ndërsa jemi të lirë që 25 vite. Shtu që mendoj që AKI-a, Prokuroria Speciale dhe institucionet tjera të sigurisë është edhe shërbimi inteligent i policisë tonë, besoj që nuk e kanë huqur rastin, por që do të shohmi se qëfarë epilogu gjithë. Atë ka rami një ingjizimet që më publiku në përmedja? Unë pjesërisht, vetëm i kam dëgju, përshkak se nuk ka qenë interesi i jem kështu më marrë detalisht me ata persona, mirë po duket që kanë pas, pakur në basë asaj që është bërë publike, kanë pas ndërlidhje me persona të tjerë të cilë zyrtaresht i takojnë shërbimit sekret sërbë. Të thotë bia apo si quen ata, sepse tani ne gjithë po e dim që nuk sërbia nuk ka një shërbim sekret, po ka disa prej tyre, dikush thot për shemull e kemi dëgju Gjavit Halitin, që thot që janë 12 apo 13 institucionet që punojnë për qështje të tila, që grumbullojnë informata. Dhe besoj që informata dhe shumë të fshehta në Kosovë nuk ka, por mendoj që dikush mund tjetë themi kështu agent i Serbis për dëmtuar, si që po e them, personat caktum, e që në prizmin tim mund të ndërlidhet me situata krizisht të ndërkomtare dhe prapë e them... Si advokat me emër, njërën i pra advokat më mirë si kemi në Kosovë, a kështë pranu me marë mbrojtje dikon, si ka fakte, që është bashkëpuntor i BIA-s? Unë faktikisht nuk pranaj, asë njerës kom pranu si pas detyre zyrtare që me mbrojt diken, sepse nëse jenë listën e avokatve si mas detyre zyrtare, atërët temi kështu definitivisht të duesh me marë dikon mbrojtje dhe si të tilë, ndërsa si avokat për angazhim nuk besej që kushtet e mija ata do t'i plëtsonin, por edhe si kur mi plëtsu, kësha gjetë nëj variant do tëtë që mësë me bosh shkelje ligjore, por mësë mi marrë në mbrojtje. Së këshë mi marrë në mbrojtje, shkurt, shullisht qëtë? Nuk është qështje patriotizmi, të thejme, apo deklaratat forta që këte mbroj, këte nuk e mbroj, por situatat të tila, unë besej që nuk do t'ishin klientët denjë për mu. Qka të regon për ty kjo rast, qka do të të, që njërën e pinjarën ma shumë të eksperiencë në drejtësi Kosovës, 25 vjetë pas luftës, po flasëm për njerëz që i shërbejnë bias, për azhen, 25 vjetë pas luftës, atë be pason. Jo, nuk kam drejt me full për persona konkret, po flasëm si dukurin, si dukurin. Po na shqiptar dhjetë që një pjesë, themi kështu, kanë qenë tratar gjithmonë. Ata ne kemi pas persona ma tafërm që kanë tratu vetë Gjergj Kastriotin, dhe më duke që ka qenë lufta e Beratit, po jo ati Beratit për cilin dikush mundet me menu, por Beratit si qytet, dhe të të natë ko, dhe të dikush prej tafërmve të ti e ka tralëtu. Dhe për këtë arsye sa unë e di, historin është lufta e vetme, themi që është humbur natë ko për shkak të tralëtive të brendshme.